Un ka ardhur nga Greqia posaçërisht për këtë ndeshje. Për këtë nga Greqia. Mua dje jam më i ekzituar nga këta. Besoj 3-1. 3-1. Do haj një gol, po do t'ju bëjmë 3. Da. E, garant. E, sigur. E, do bëj Bajrami një gol. Bajrami. Një gol. Jetrën do ta bëj Gjimshiti. Gjimshiti. Me kok, me kok. Nga... Ketrin do ta bëjnë vet. Faleminderit.